Policia e shtetit ka propozuar rritje të gjobave në një nivel 3-4 herë më të lartë se sa parashikon kodi rrugor. Ndryshime parashikohen në rastin e drejtimit të mjetit, kur drejtuesi ka konsumuar alkol apo dhe kur përdoret celulari gjatë drejtimit. Masat ndëshkimore shkojnë deri në 40.000 lekë, si dhe heqja e të gjithë pikëve të patentës. Kur kjo shkelje përsëritet 3 herë brenda vitit, të dyfishohet gjoba, si dhe drejtuesi të mjetit i pezullohet leja e drejtimit për 3 muaj, dhe njëkohësisht të shoqërohet edhe me heqjen e 10 pikëve. Një tjetër mas është dhe këshillimi, por pas rastit të tretë veprohet me gjobë. Dhe në rast se ky drejtues automjeti, mbasi ka konsumuar këtë etapë për atë kategori shkeljes të cilat do të përcaktohen që të ketë drejtën e këshillimit, drejtuesi të mjetit të këshillohet të këshilluar, evidentuar në sistem, nëse konstatohet me të njëjtën shkelje brenda një viti, i vendoset masa maksimale e parashikuar nga dispozita që ka shkelur. Numri viktimave në rrugë është një këmban alarmi, por për ministrin e Brendshëm Sander Leshaj, aksidentet me pasoj vdekjen janë në rënje. Në vitin 2019, Shqipëria regjistroi 227 të vrarë në aksidente, nga 378 që numëronte në vitin 2009, pra 10 vjet më parë, duke shënuar një ulje prej 40%. Propozimet për ndryshimet në kodin rrugor pasi të miratojnë në Këshillin e Ministrave do duhet të kalojnë për votim në parlament.